Nuk është për ta shtruar në një nivel të tillë. Nuk është ka patur më themelor çështjen. Vështirësia më e madhe është presioni i momentit, është koha, është dinamika e përditshme që të kufizojnë frymarrjen që tutesh, ka dinamik të madhe, ka presion kriminal të madh që ta heqë luksin e të marrurit me thelbin e çështës. Por kemi marrë patamnis një punë të rëndësishme, sepse policia jo ndër të tjerat i mungon inteligjenca. I ka munguar inteligjenca në kuptimin literal të fjales, i para i kanë munguar strukturat që mbledhin informacion në mënyrë inteligjente, që e proponojnë atë dhe që orientojnë veprimin, sepse e vetë një mënyrë që ti qasësh një situatë masive, është t'jesh inteligjent. Jo të turësh në front masivisht, nuk përbalohen në front. Kapsh të kapësh në moment. Po, dhe policisë tonë, për fatë keqë, në basë viteve 90, një nërë gjërat e para që ju shkatrua, ishte sistemi inteligjensës, sistemi i bashkëpunëtorëve të fshehtë, sistemi i analizës informacionit dhe i orientimit të goditjes aty ku duhet. Dhe po, nisim një përpjekje të rëndësishme për ta krijuar të sistem. Ky sistem nuk krijohet në publik, atë s'ka kuptim të jetë i krijuar në publik, por kjo është një nërë gjërat e mdhaja që i ka munguar dhe që është një proces rritjem në patëm filluar. Pra duhet ndërtuar sisteme. E para e dyta duhet vendosur theksi tek formimi i policisë, tek shkollimi. Shkollimi i policisë dhe sidomos shkollimi i drejtuesve të saj, i niveleve të larta të menaxhimit është nevojë po aq jetike dhe tjetër modernizimi. Ne duhet të kemi një polici e cila është në avangard të përdorimit të teknologjive të kohës. Të investojmë pa tjetër në njerëz, në hardware dhe në software dhe në njerëz, në mënyrë që gjitha shkojnë në favor në drejtim të asaj inteligjencës që thash, një polici që është më shumë e mençur se sa e fortë fizikisht.